Komentimi përsosur I Kuranit. Gjuzi I 29. Sure El Muddathir. Ajetet nga 26 deri te ajeti 30. Se uslihi saqar, wama adraka ma saqar, la tubqi wala tadhar, lawahatu lil bashar, alayha 19. Do ta hedh në sekar, në xhehenem. E si mund ta dish ti tamam se çfarë është sekari? Ai nuk lë gjë dhe nuk kursen asgjë, lëkurat I shkrumbon. Ati I ri në roje 19 engjëj. Komentimi. Ky është fati ati o gurzi. Në vazhdim të ajeteve të lartë përmendura, të cilët treguan gjendjen e një prej udhëheqësve politeist dhe fjalët e tij në lidhje me mohimin dhe refuzimin e Kuranit të Madhërisëm dhe të misionit të profetit Muhammed, paqja e bekimi I Allahut qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij, këtu do të flitet për dënimet e tmerrshme që do t'i përjetojë në Kiamet. Ajeti thot se së shpejti do ta hedh atë në xhehenem dhe do ta djeg me zjarrin e xhehenemit, do ta hedh në sekar në xhehenem. Fjala sekar rrjedh nga fjala sakr dhe është përdorur me kuptimin e transformimit dhe të shkrirjes së diçkaje nën efektet e rrezatimit diellor. Më pas me këtë fjalë është emëruar një prej emrave të xhehenemit dhe kjo fjalë është përsëritur shumë herë në Kuran. Përzgjedhja e këtij emri është aludim për dënimet e tmerrshme të xhehenemit që përfshin banorët e tij. Disa komentues të tjerë këtë fjalë kanë konsideruar si emri I një prej kateve dhe vend uljeve trishtuese të xhehenemit. Më pas për të vënë në pah madhështinë dhe ashpërsinë e dënimit të ferrit, ajeti shton e si mund ta dish ti tamam se çfarë është sekari. Ky ajet tregon se dënimi është aq I rënd sa as imagjinata e njeriu nuk është në gjendje ta perceptojë, ashtu siç nuk perceptohet as vlera e begative të xhenetit dhe madhështia e tyre. Ai nuk lë gjë dhe nuk kursen asgjë. Kjo fjali ka mundësi të tregojë fuqinë e zjarrit të xhehenemit krahasuar me zjarrin e kësaj bote, I cili nuk e ka atë forcë tmerruese e shkatrimtare si zjarri I xhehenemit. Disa komentues të tjerë kanë thënë se me këtë tregohet se banorët e xhehenemit as nuk vdesin dhe as nuk mbesin të gjallë, ata gjithnjë ndodhen mes vdekjes dhe jetës, ashtu siç deklarohet në ajetin 13 të surës Al-Ala, dhe aty as nuk do të vdes, as nuk do të jetojë. Komentues të tjerë mendojnë se shënon faktin se zjarri I xhehenemit nuk lë as lëkurë në trup, as mish apo kocka të shëndosha. Prandaj kuptimi I ajetit nuk tregon se zjarri I xhehenemit I djeg ata krejtësisht dhe I zhduk, sepse ky kuptim nuk përputhet me atë që është deklaruar në surën En-Nisa në ajetin 56. Sa herë që u digjen lëkurat e tyre, ne ndrojmë lëkura të tjera që të shijojnë dënimin. Më pas, duke u përshkruar me një cilësi tjetër këtë zjarr përvoluese dhe zemërimin hyjnor, ajeti shton se lëkura e trupit të njeriut, e cila është e dukshme për njerëzit nga një largësi shumë e madhe, ndryshon komplet, lëkurat I shkrumbon. Ai zjarri nxin fytyrat e tyre dhe bëhen më të errëta se sa nata e errët. Fjala bashar është shumë si fjalës bashra dhe nënkupton lëkurën e dukshme mbi trup. Ka mundësi të tregojë edhe njerëzit. Fjala lauhatun rrjedh nga fjala lauhun, e cila ndonjëherë është përdorur me kuptimin e ekspozimit dhe të shfaqjes, edhe kjo ndonjëherë përdoret me kuptimin e ndryshimit dhe të transformimit. Sipas kuptimit të parë, komentimi I ajetit do të ishte I tillë: xhehenemi bëhet I dukshëm për njerëzit nga një largësi e madhe. Kjo thuhet edhe në ajetin 36 të surës An-Naziat: xhehenemi shfaqet sheshazi për atë që e sheh. Sipas kuptimit të dytë, interpretimi I ajetit do të ishte I tillë: ferri e ndryshon në tërësi lëkurën e trupit të njeriut. Në ajetin 30 deklarohet ati I ri në roje 19 engjëj. Këta engjëj nuk janë urdhëruar për të treguar mëshirë, keqardhje apo dashuri, këta engjëj janë përgjegjës për ndëshkim, dënim dhe dhunë. Edhe pse në këtë ajet është përmendur vetëm numri 19 dhe nuk është specifikuar se janë engjëjt e dënimit, nga ajeti në vijim mësojmë se ky numër tregon numrin e përgjegjësve për engjëjt e dënimit. Komentues të tjerë pohojnë se përmendja e numrit 19 nënkupton 19 grupe engjëjsh dhe jo 19 veta, dhe fjalin ushtrinë e Zotit tënd nuk e dikush përveç atij që është përmendur në ajetin në vijim e konsiderojnë si një dëshmi për këtë kuptim. Përse numri 19 është përzgjedhur për të treguar përgjegjësit e xhehenemit? Këtë saktësisht askush nuk e di. Disa komentues kanë propozuar se në numrin 19 gjendet numri më I madh I numrave tek, numri 9 dhe numri më I vogël I dhjetësheve, numri 10. Disa të tjerë kanë thënë se ky numër është përdorur për shkak se rënjët e vesit dhe të moralit të keq
u referohen 19 huqeve të dukshme dhe të padukshme, duke u nisur dhe nga fakti që secili nga huqet është një prej faktorëve të dënimit të Allahut, katet e xhehenemit gjithsej janë 19 plotësisht sipas numrit të veseve dhe në çdo kat ka një engjëll apo një grup prej engjëjve të cilët janë përgjegjës për dënimin. Në thelbë çështjet që kanë të bëjnë me kiametin, siç janë xheneti, xhehenemi, hollësirat dhe karakteristikat e tyre, nuk janë të qarta saktësisht për ne njerëzit të cilët jetojmë në një mjedis të kufizuar toksor, prandaj në hadithe është transmetuar se secili nga këto 19 engjëj ka një fuqi madhështore saqë fare lehtë mund ta hedhë në ferr një fis të madh. Nga këtu bëhet e qartë dhe mendje lehtësia dhe pafuqia mendore e njerëzve të tillë që mendojnë si Ebu Xehli, i cili kur e dëgjoi këtë ajet duke u tallur u kthye në drejtim të fisit Kurejsh dhe u tha: "Nënat tuaja të ulen dhe t'ju vajtojnë juve. A nuk e dëgjoni këtë njeri duke treguar profetin Muhammed çfarë është duke thënë? Thotë se rojtarët e xhehenemit janë 19 veta, por ju jeni një grup i madh i përbërë nga njerëz trima. Vall, a nuk është e mundur që 10 veta nga ju ta mposhtin njërin prej tyre?" Ebul Esed el-Xemhi, një prej njerëzve të fuqishëm të Kurejshve, u ngritë dhe tha: "Unë jam në gjendje të dal përballë 17-ve prej tyre dhe ju përballuni me 2 të tjerët." Këta mendje lehtë dëshironin që me këto tallje të parandalonin dritën e të vërtetës dhe ta shpëtojnë veten nga eliminimi i patjetërsueshëm i tyre. Hulumtim, 19 engjëjt e dënimit. Në ajetet e lartë përmendura u bë e qartë se numri i përgjegjësve të xhehenemit është 19, përkatësisht 19 ushtri ose 19 grupe. Në ajetet në vijim gjithashtu do të flitet rreth të njëjtës çështje, por i çuditshëm është fakti që disa prej sekteve të devijuara këmbgulin në shenjtërimin e këtij numri, madje përpiqen që numri i muajve të vitit dhe numrin e ditëve të muajve krejt përkundër rregullave natyrore dhe kozmike t'i marrin dhe t'i sistemojnë në bazë të numrit 19. Gjithashtu edhe praktikat e tyre i kanë përcaktuar në përputhje me të. Më i çuditshëm është fakti se një shkrimtar i cili mbase është i lidhur me organizatën e tyre, këmbgul në mënyrë të çuditshme dhe qesharake që çdo gjë rreth Kuranit ta shpjegojë në bazë të numrit 19, por ky numër i preferuar i tij në shumë raste nuk përputhet me faktet, realitetet e ajeteve ekzistuese në Kuran. Ai shton apo pakson diçka sipas dëshirës së vet, derisa llogaritë e tij të përputhen me numrin 19 ose me shumëzimet e numrit 19. Për shkak se trajtimi i rasteve të tilla do të konsiderohej humbje kohe, ne nuk kemi ndërmend të merremi me të.